Komisionari i Bashkimit Evropian për Qinësi dhe Negocim të Zgjerimit, Olivier Varhelli, thasot se vendet evropiane do të vazhdojnë të kujdesen që Kosova të përmbush synimin për vaksinimin e qytetarëve të saj kundër COVID-19. Ai bëri këto komente gjatë qëndrimit në Prishtinë një ditë pasi që Kosova mori 4.680 dozat e para të vaksinave të zotuara nga Bashkimi Evropian, i cili ka ndarë për Kosovën 95.000 dozat të vaksinës Pfizer, që pritet të shpërndahen deri në muajin gusht. Kosova rifilloi të mërkurën vaksinimin e punonjësve shëndetësor. Zoti Varhelli, i cili bashkë me kryeministrin e Kosovës vizitoi qendrën kryesore të vaksinimit në Prishtinë, tha se kjo është një ditë e shkëlqyeshme për Ballkanin Perëndimor dhe për Kosovën. We're bringing 651,000 vaccines. Ne po sjellim 651,000 vaksina për Ballkanin Perëndimor. Kosova do të marrë afër 100,000 vaksina të Pfizerit, tha ai, duke shtuar se me këto doza mund të vaksinohet i gjithë sektori i shëndetësisë në Kosovë. With the first deliveries and the deliveries coming in June, you will have all your healthcare workers. Me sasinë e parë dhe tjetrën që pritet të jetë në muajin qershor, ju do të keni të vaksinuar dhe të imunizuar kundër virusit të gjithë punonjësit shëndetësor. Mendoj që ky është kontributi më i rëndësishëm që mund të ofrojmë për të ndihmuar në fillimin e fundit të pandemisë, sepse pandemia përfundon atëherë kur të gjithë jemi të vaksinuar, tha ai. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti tha se vaksinat të dhuruara nga Bashkimi Evropian rrisin shpresën për imunizimin e qytetarëve dhe përfundimin e pandemisë. Sot po rifillojmë procesin e vaksinimit me qëllim që të mos ndalim dhe të vazhdojmë deri se të arrijmë objektivin ton për vaksinimin e 60% të popullsisë. Ne synojmë që të vaksinojmë grupet të rrezikuara para stinës së verës dhe të vijojmë me pjesën tjetër në përputhje me planin shtetëror të vaksinimit kundër COVID-19. Qeveria është duke punuar pa u ndalur për të rritur furnizimin me vaksina dhe jemi në rrugë të drejtë në përmbushjen e këtij qëllimi. Kosova është e fundit në rajon me procesin e vaksinimit. Ajo ka marrë 24,000 doza në kuadër të programit COVAX dhe mbi 4,000 doza të dhuruara nga Bashkimi Evropian, që janë të vetën vaksinat të siguruara deri tani. Për Zërin e Amerikës, Leonard Shiu, Prishtinë.